Clevis Vega ose një orë për publikun si Castro Zizo është një personazh kontrovers i skenës dhe i televizionit, i cili është përfolur shpesh edhe për jetën e tij private. Pas një kohë të gjatë mungesë në televizion, Castro zbuloi se do të rikthehet me dy emisione të reja, ndërsa theksoi se këtë kohë ju është përkushtuar familjes së tij e sidomos djalit të vogël. Gjatë një interviste të dhënë së fundmi, artisti Rafael një nga momentet më të vështira të jetës së tij. Ai foli hapur për abuzimin me alkoolin dhe drogurat dhe pasojat që i kanë sjell. Castro Rafael gjithashtu momenti kur ka vendosur që të heqë përfundimisht dorë nga vestet e tij. Jam parajgjikues ndaj të gjithë pianetësave sepse e kam kaluar dhe njerëzit habiten që kam për të qasjen time dhe njerëzit që pinë alkohol, sepse kam pyr vetë dhe në fakt habitam si më kanë ndruar njerëzit kur kam qeni tjilë. Alkoholi është ndër elementet më shkatëruese në njerëzimit. Vendosa të heqë dorë kur parë që marrëdhëniet e mia sociale me të dashurin, me shokët, me njerëzit që punoja, me fëmijët, ishin drejt një rënimi pa futur fare që do të ishte ndoshta e para rënimi im psikologjik apo fizik. Gjithë ai abuzim ka koste në trupin tim, por ishte një natë që pata një luhatje të fortë tensioni. Realisht, ishte një natë që pash se isha shumë pranë vdekjes, me një tension që vetëm rritej. Ishte një vendim i asaj nate. Isha me babain në urgjencë, do me thënë, ishi një sër faktor që hoqa dorë për fëmijët e mi, sepse vinë nga një ambient që rrethohen me dashuri, tha Castro. Po ashtu ai zbuloi se shtylla ku është mbështetur në këtë periudhë të vështirë të largimit nga pijeve alkoolike dhe drogërave, ka qenë bashkëshortja e tij Sara, e cila sipas Castros ka ndër të tjera nerva të hekurta që arrin ta përballoj, por duke qenë mirë njohës që i ka qëndruar gjithnjë pranë. Pija alkool për t'i shpikur holle vetes, duhet të dhunoja veten, të tjerët, duhet të dukesha keq tek të tjerët, kalova disa muaj pendes psikologjike për të gjithë ata njerëz, tha këngëtari. Castro foli gjithashtu edhe për familjen të cilës i është përkushtuar kohët e fundit. Ai është baba i tre fëmijëve, dy nga martesat e para e një me partnerin e tij aktuale, Sarën. Castro tha se djali i tij, vogël Dante, i ka ndryshuar jetën dhe të qenurit baba 36 vjeç e ka bërë të kuptoj më shumë gjëra, ndërto se dëshiron të bëj diçka më të mirë për të ardhmen e tyre.